Rikthehemi në bisedë kësaherë me Marinën për të kuptuar pak nëse i beson këto teorit ose këto çështje që shtrohen shpeshherë nisur nga The Simpsons apo edhe parashikimet e tjera që kanë dalë në skenë. Të them të drejtën, Simpsons është një, po them, një program, një telefilm i cili daton nga 89-ta dhe ka qëllime satirike. Ka qëllime satirike, padyshim ngjarje të mëdha globale dhe sigurisht dhe me paradoksin e Amerikës të kuptimin që Amerika është vendi mundësive. Thuhet gjithmonë që është vendi mundësive të mëdha, ku sigurisht besimi është shumë i madh, patetizmi është shumë i madh, emocioni është shumë i madh dhe mund të ndodhi çdo gjë. Kështu që duke qenë personazhe të këtij niveli, duke qenë ngjarje të niveleve shumë të mëdha, ata luajnë me këto personazhe, luajnë me këto ngjarje dhe ndodh që qëllojnë në atë që do ndodhi në të ardhmen. Sigurisht derisa i vën në satir, kur e veti vendos në satir ti luan si të duash. Dhe duke luajtur si të duash, spekulon dhe vendos. Dhe pastaj shumë raste fillon pastaj dhe kalon spekulimin në tjetër nivel dhe të duket sikur kjo ngjarje ka ndodhur dhe kanë parashikuar. Ata mund ta vendosin dhe në kohë të tjera, dhe në hapësirë të tjera dhe të manipulohet mendja. Ndërkohë padyshim ka njerëz me aftësi parashikuese, ne njohim që Sibilat, që po them deri Nostradamusi 1500 e can dhe deri pasaj individ të sotëm ku dhe teori të tjera flasin dhe për udhëtimin në kohë, njerëz që kanë udhëtuar në kohë. Kështu që nuk është çudi që të jetë dhe ky gërshetim, por më tepër, për mos të kaluar vetëm në pjesën e konspiracionit, unë preferoj të quaj një lloj loje, do të thënë një pjesë lojcake të që bën kinematografia, që bën Hollywoodi, që bën skena lidhur me ngjarje të mëdha duke i vendosur në satir i rrotullon. Për shembull hyrja e Lady Gaga's në Super Bowl apo edhe kjo pjesa e COVID-19, pandemia. Po pandeminë kanë çdo 100 vjet, me qëllim. Ka çdo 100 vjet. Kupton, ndoshta kanë qenë shok me ata që e kanë sjell pandeminë. Edhe një herë. Kanë qenë shok me ata që e kanë sjell. Po, 4 muaj më parë, me 15 mars, Brandon Biggs në një intervistë, kështu siç jemi ne, tregon për një vizion, për një ëndër që ka parë, jo një ëndër, po një vizion, për presidentin Trump që do sulmohet në atentat për të vrarë. Dhe fisheku do t'i shpoj veshin. Dhe ai do të bjerë në gjunjë që do thotë nuk vritet, madje bëhet president. Tashi, kjo nuk është një profeci, por kjo është një deklarat që ka bërë një burr që beson në Perëndin. Dhe Perëndia, ai që unë besoj ka mbajtur fishekun për të mos e çarë Donald Trumpin në kokë, ai i ka treguar këtij burri edhe këtë ngjarje 4 muaj përpara se të ndodhë. Pra, kjo është e filmuar dhe mund ta shihni dhe ju dhe unë befasohem që ju nuk e keni marr atë segment që unë ju dërgova. Në fakt si nëse e keni, ajo është befasia, nuk janë Simpson që bëjnë shaka me lloj-lloj gjërash. Por konkluzioni im është ky. Unë shof dhe në të gjithë ne duhet të shofim dorën e Zotit në këtë rast, që do thotë Perëndia është i interesuar për ato që po kalon Amerika sot. Amerika është i vetmi vend vërtet i lirë në botë dhe po sulmohet në mënyrë të jashtëzakonshme nga brenda, se nga jashtë e dim, se kush janë aktorët që po duan të zënë vendin në skenën botërore, por nga brenda kanë hapur kufirin, 10 milion të pa identifikuar janë futur brenda dhe midis tyre një ushtri terroriste. Pra, unë jam i friksuar për Amerikën, se çka do ndodhë në Amerikë. Unë besoj që ajo që ka ndodhur në Shqipëri në 97-ën do ndodhi në Amerikë tani. Por jam i inkurajuar nga dora e Zotit e shfaqur në shpëtimin e jetës së Donald Trumpit dhe unë besoj që Zoti do të shpëtojë Amerikën. Do kush në fakt e shpjegon format ndryshme me të drejtë Zoti do që e shpjegon nga ana e fesë. Marin, unë do të falenderoj shumë edhe ty për gjykimin tënd që ke lidhje me këto çështje dhe Zoti ndoshi që ishte sot me ne. Ju falenderoj shumë që ishit në vizionin e pasdites. Faleminderit. E kemi ardhur në fund të programit. Dua t'ju falenderoj edhe juve të nderuar televizionistë që shndruat me ne. Ritakohemi sërish nesër në 17:50. Mos u largoni nga ekrani Vision Plus.